Ndërkohë, sot është paraqitur prapë në ambientet e GKK-s edhe Ilir Beqaj ishë Ministri Shëndetësisë? Po, në pas vendimit të gjykatës, e cila i dha të drejtë që ai mund të marrë të gjitha materialet, ai është paraqitur për t'i marrë ato, ka qëndruar disa minuta brenda ambienteve të prokurisë së posaçme ku ka dorëzuar si ditë për të marrë të gjithë materialet e dosjes voluminoze. E qartë, mirë Keti, do t'jemi sërish në minutat në vijim përsëri në lidhje të tjera të drejtë për drejta gjatë ditës sotme në ekranin e Report Televizion, nëse do të ketë të tjera zhvillime dhe informacione që vinë nga Prokuroria e Posaçme, por edhe nga GKKO, ne me njerë do t'lidhemi me ju për të mësuar të tjera informacione gjatë kësaj.